Në këtë moment të ndërtuar tensioni, Roza dhe Juli përballen me një përplasje të ashpër brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Juli, në një nism për të zbardhur situatën, po I shpjegon me sinqeritet Roza se ai e kishte thënë me shaka dhe nuk kishte qëllim të ofendonte. Megjithatë, Roza nuk ka ndërmend të pushojë dhe vazhdon të hedhë akuzat e saj dhe fjalë të rënda, duke shfaqur një qëndrim të pakënaqur dhe sfidues. Kjo përplasje e ashpër ka ndikuar thellë në emocionet e Roza, e cila duket e mërzitur dhe e tronditur nga ky konflikt me Juli. Ajo nuk është në gjendje ta përballonte dot situatën dhe, në një moment të caktuar, vendos të dalë nga grupi. Duke u larguar nga banesat e përbashkëta, ndërsa tensioni rritet, shikuesit presin me padurim për të parë se si do evoluoj kjo çështje dhe se si do të ndikojë në marrëdhëniet e personazheve brenda shtëpisë. Ky moment I ndërlikuar shpresohet të sjellë zhvillime interesante dhe ndryshime në dinamikën e lojës.